Lëreni të qaj, urejtjen të regojen e duke mos e votuar, duke e kritikuar, jo duke e malkuar se i vdiq nëna, nga Silvana Begaj. Duke shprehur kryeministri të vendit ngushëllimet më të përzemërta, më duhet të kuptoj diçka, është e papranueshme, dhe jashtë çdo njerëzilloku që kur dikush vdes, ju e malkoni. E para, zonja vdiq dhe ajo nuk ishte kryeministre. E dyta, urejtjen ndaj kryeministrit e tregoni me votë. Jeni ju që e keni zgjedhur, madje me një shumicë mbres lëndse votash. Urejtjen tregojeni duke mos e votuar, duke e kritikuar, por jo duke mallkuar se i vdiq nëna. Nëna është njeriu më i dashur për këdo. Sado i keq të jetë dikush, nuk mund ta mallkosh tek nëna e vdekur. Shqiptarët sot po ju drejtohem Shqiptar, sot po ju drejtohem jo si Shqipëri. Jeta nuk ka fitimtar. Të gjithë do na vdesin nëna, të gjithë do vdesin vet, por ktheheni pasqyrën nga vetja. Ashtu si ju ndjeni dhimbje dhe ai ndjen, mos shikoni vetëm bardhëzi. Është për të vënë ulurimin si kemi humbur ndjeshmërinë. I vdiq nëna, njeriu që i dha jetë. Vdiq një njeri. Lëreni të qajë.